Situata është e qetë. Kur të kthehet ushtria në Kosovë, Brigada Veriut jeton, ishin vetëm disa nga mbishkrimet nacionaliste me të cilat u mbushën 4 komunat veriore të dielën. Afër shkollave, spitaleve, qendrave të komunave, u vendosën shkrime me ngjyra kuq e kaltër që përkojnë me ngjyrat e flamurit serb. Në komunën e Zveçanit, Leposavicit, Zubin Potokut e të Mitrovicës së Veriut, të dielën e 11 shkurtit u vendosën grafite të shumta me mbishkrimin, kur të kthehet ushtria në Kosovë, jeton Brigada e Veriut. Lidhur me këtë çështje nga prokuroria në rajonin e Mitrovicës së Veriut, kanë thënë se kanë hapur rast dhe janë duke hetuar autorët që janë përfshirë në të. Është njoftuar prokurori kujdestar i prokurorisë themelore në Mitrovicë se në Mitrovicën e Veriut, Zubin Potok dhe Leposavec në disa vende të ndryshme janë hasur disa grafite çirilic me përmbajtje të përçarjes dhe nxitjes së urrëties ndërretnike. Prokurori e ka klasifikuar si nxitje e përçarjes dhe mosdurimit. Rasti është duke u hetuar në koordinim me policinë e Kosovës. E zëvendës komandanti policisë në rajonin e Mitrovicës e Veriut Veton Elshani ka thënë se situata është e qetë. Si pas ti grafitet, ko pas koj, po fshihen e po vendosën nga persona endë të pa identifikuar për institucionat. Kjo është nxitje urrëties, po cilësohet si nxitje urrëties, do është hap rast për këto, mi për nuk është diçka që na shqetëson shumë. Mi për duke marë parasysh natyrin të Brigada e Veriut është shpallën se organizatë rrit, atër hapet rast. Për këtë çështje, nuk kemi njerë të arrestuar as të dyshimt, po jemi duke punuar në drejtim ndryshimit të rast. E lidhur me këtë çështje, gazetari nga komuniteti serb Branislav Krstić tha se vendosja grafiteve po bëhet nga Beogradi zyrtar si sinjal për të treguar se janë të pranishëm në veri. Ajo janë konë veç një fushata e kabinetit e kryetarit e shtetit e Serbis për me u besu në shtetësit e vetë. Që ai nuk e ka hoqë dorën nga Kosova me vullnetin e vetë, që e kemi dikon në Prishtinë, cili me vendimet një anshme edhe çuditshme jetu sillet në veriu e vendit. Paraqitja parullave të tilla nuk ka munguar as të kaluarën, madje ishin paraqitur edhe në një ndeshje futbolli në Serbi, nga tifozët e Crvena Zvezdës së Beogradit. Lajmi i dy ditë më parë